Hëqë, rëndë të këtë. Dhjetë vite pasi u bëjë famshë me deklaratën e ti për kufirin Lojan Miratac, në athë një vjeçari i seni seni sëri shka folër në këtë temë. I seni i njohër si plaku i Lojanit, ka dëgjuar një ditë më parë premtimin më të rritë e qeverisë shkupit për hapjen e kësaj pike kufitare, për thotë se politikanët asë këtë herë nuk dhe të mbajnë fjallën. A lafë, që që ku me disa vjetët u bo do të hapet. A mua Kërë të hapër të tërës, ju hapër kërë finë. A ju a rrëna, ta rrëndës a janë këtë. Këpëm a zëti kryetorë, kënë. A sa do lojnë a kënë, këpëm i nje kryetorësi, ka lëzëmë. Fjordë, vërtëtë, a s'këpë i kërkujnë. Hëtës, rrëndës a këtë. Këtë për, smëm, <triks> kërë i kërë vetë. Edhe banorët tjerë të lojani që intervestoj e ekipi Gazetës Lajmë nuk i besojnë para lajmërimjeve që dole një ditë më parë nga qeveria për hapjen e pikës sërë e kufitare mes Macedonisë e Verë dhe Sërbisë në fshatrat kufitarë lojani Miratac. Më ka vërtet në mirë jemi, në që kemi në tonë mi qësi i kemi, kemi mira më hapë, a më në zbesoj, zbesojmë në që hapët, nuk besojmë, se shumë herë në kam përtu, nuk u realizuë. Në ku me di i stash. Në në skeptik? Valla pas, në së pasua që hapët kofini. Në no, në shumë që që e lajmëru në pramë të dhe ato edhe këto, që Norvegjia ku shumë e finansu, ajo për një ja mund më kry. Vesh ku Makedoninja me morë kompetenë të të, të zhvillimin, edhe me kërku për Sërbijës, 99% as një mujnë nuk gjatë. Jo, pa hapë, jo. Po hapjo, me gjithë se financët e thanë që po, po hapjo. Kryetari i bashkësis lokalit të fshatit Lojan, Selami Mehmeti, thotë so se këti vendimi nuk do t'i gëzot para kohe. Nuk besojmë alla po, pleja shiriti, së se Serbijës nuk i besojmë. E të shqyqojmë. Po më ndoj se nëse investojmë në tërkëm talat, ka dishka. A zgodëzën, më zgudëm më gëzuar njëre. Po së kemi besimë, se shumë herë kanë bremtuarë. Pas shumë premtimive të paralizuar të kërëve të bëdëjisë, zyrtarës shqiptarë në qeverin e shkupit ditë më parë fajsuën Beogradin zyrtarë për munges interesi për hapjen e kësaj pike. Në gjithate, një ditë më parë sërësh premtuan hapjen e pikes kufitare lojal Miratac. Këtë premtim e përsëriti sërësh satë zëdhën si qeverisë Mamed Hoxha.